Vlerësimi dhe angazhimi ka qenë maksimal në parandalimin e krimit, por për të parandaluar krime duhet të bashkëpunojmë. Kështu u shpreh drejtori i policisë së Shkodrës Vebi Bushati, teksa mori pjesë në një takim në Këshillin Bashkiak Shkodër me temë llogaridhënia publike për parandalimin e krimit. Bushati shtoi se në këtë 11 mujor janë mbi 2000 vepra penale që janë referuar në prokurorinë e Shkodrës dhe mbi 2300 persona si autor të këtyre veprave. Misioni dhe gjithë angazhimi im është për sigurinë. Ne po punojmë në tre shtylla shumë të rëndësishme për policinë që i kemi rënditur të integriteti individual i çdo punësi të policisë, profesional dhe pamshmëria e punësve të policisë. Ky 11 mujor për informimin tuaj janë mbi 2120 vepra penale që janë referuar në prokurorinë e rrethit gjyqësor Shkodër. Rreth 88% e tyre janë zbuluar e dokumentuar. Janë mbi 2300 persona që janë evidentuar si autor të dyshuar të këtyre vepra penale, ku mbi 600 prej tyre janë u është privuar liria, janë arrestuar, ndaluar nga policia. Vetëm Shkodra zë 73% të këti kriminalitetin shkallëqarë. Do të thotë që vetëm 27% janë tre rrethet tjera. Janë bërë përpjekje dhe luftra të vazhdueshme luftimin e shumë proceseve dhe veprimtarive kriminale të cilat tashmë në shumë drejtime jo janë zhdukur, por janë reduktuar. E dëgjova me vëmendje drejtorin. Lufta ndaj narkotikëve tashmë është një luftë e fortë, mendoj jo e fituar në tërësi, por e fituar nga ana jonë. Në punën tonë përditshme ne kemi nevojë për bashkëpunimin tuaj. Ne kemi nevojë që çdo njëri nga ju në çdo moment që evidenton një rast kriminal të drejtohet në institucionet ligjzbatuese, të policisë, të prokurorisë, në mënyrë që ne të mund të bëjmë detyrën. Nëse ju nuk bashkëpunoni me ne, ne detyrën tonë nuk e bëjmë dot. Policia shtetit, asë një institucion nuk mund të kryej punën vetëm, dhe ne kena pak të takim si një mundësi të mirë të diskutimit për të bashkëpunu, lidhën me problematika që ka dhe kemi, që nuk lidhën vetëm me krimin organizuar që është një ekstrem, me cilët në fakt policia shtetit përballet, dhe është një problem i rëndë me cilën policia është përball, por po bëjmë fjalë edhe për çështjet e tjera që lidhen direkt me sigurinë, nga ato më të vogla të duke vazhduar me ndoshta edhe me konflikte që lidhen në komunitetet tona. Prandaj shumë nga administratorët janë pranishëm këtu pikërisht për të diskutuar këtë, duke e pa veten secili nga ne pjesë të këtij kontributi për aq sa funksion kemi, në mënyrë që të japim një ndihmë dhe një mbështetje qoftë organeve që kanë ligjzbatuese, në këtë rast policia shtetit dhe prokuroria, por nga ana tjetër edhe duke marrë atë përgjegjësi që na takon për parandalimin, që është një mënyrë dhe një funksion detyrimisht i joni si drejtues të institucioneve apo pjesëtar të organizmave që kontribuojmë në të mirë të sigurisë publike. Në këtë takim janë në pjesë përfaqësues të shkollave të Bashkisë Shkodër dhe drejtues të njësive administrative.